shkruar edhe njëre prej shpisë shqiptarisë, një kafe me Lavin. Shihemi! Lavi plaket, kur e donë vetë. Nervoz s'ke pas nevoj më në botë. Serë, se ti shka, po më ka kafshu pitbulli në klasë ti. Pilish dhe i dhe se i dashuru. Kam një mësafire speciale, e cila vjen nga Shqipëria mes, kryesisht nga Tirana. Këtë më varët për pagesë, sa parët i jepin. Do me thonë, edhe kjo shumë e pagesë.